Mira, pushues kanë vërshuar në plazhet e Durrësit këtë fundjavë duke e kthyer qytetin bregdetar në një nga destinacionet më të kërkuara për të shpëtuar temperaturave të larta të gushtit. Pushues vendas dhe ngatrohet shqipfolse vlerësojnë investimet e bëra në vijën bregdetare. Mundësisht çdo vit, po e frekuentoj Golemin, Tejin, Firën, Vlorë. Si vjetu mas mirë ti, është ujë shumë i nxehtë. Turistët e huaj janë edhe më të shumtë këtë verë, të cilët vlerësojnë natyrën dhe çmimet e favorshme në krahasim me vendet nga ata vijnë. Jam nga Austria. Shqipëria është interesante, por duhet kujdeseni pak më tepër për infrastrukturën edhe për mbetjet. Njerëzit, motit, çmimet, ushqimet, këtu çdo gjë tjetër është shumë e bukur. Shqipërinë më rekomandoi vllai im, i cili ishte vitin e kaluar, më tha që është një vend i bukur dhe duhet ta vizitoja. Njerëzit janë shumë të sjellshëm, të dashur, çmimet dhe shërbimi i mirë. Plazhet e Durrësit kanë përballuar një fluks të madh pushuesish që nga fillimi i sezonit veror, ku strukturat akomoduese pritet të punojnë me kapacitet të plot edhe përgjatë shtatorit. Adriatiku është jashtëzakonisht i preferuar falqasjes së lehtë, infrastrukturës dhe shërbimeve të shumta që plotësojnë nevojat e të gjitha moshave.